SPAK ka reaguar sot zyrtarish për masat e siguris në e kretarit të partis demokratike Sali Berisha, Jamar Bërmaltezit dhe biznesmenit Fatmir Bekteshi. Si pas SPAK, Zoti Berisha dhe Zoti Maltezi akuzohen për korupcion pasiv, nërsa biznesmeni për korupcion aktiv. Por duket se dosja nëzirë zbuluar SPAK, pasi ato që i cilësojnë prova, janë pikërisht faktet që provojnë të kundërtër. Syri Televizion ka siguruar pjes nga dosja e timore e cila i shbashkan gjithur kërkesës për mas në gjykat. Sa i përket implikimit të saliberishës në këtë dosje, a i akuzohet se ka favorizuar jamarë për Maltezin për shkak të lidhjeve familjare, por janë vetë prokurorët që provojnë të kundërtën e saj. Në pikën 23 fraksion një të dosjes së prokurorisë tregohet edhe se si është bërë ndryshimi i statusit të pronës nga zonë sportive në zonë banimi. E për habi, nuk ka qënë saliberisha që ka firmosur për ndryshimin e statusit të kësaj prone, por Kryeministri aktual Edi Rama në atë kohë kretar bashkije. Prokuroria Enkelejda Milonaj, duke i fsheur emrin Edi Ramës në këtë pikë, fekson se për zbatimin e kontratës së premtimit mes kompanisë të ndërtimit kontakt dhe familjeve pronare është bërë falë firmës së Edi Ramës. Me vendim nëmër 132 datës 2006, të datës 8.6.2006 të kryetarit të kërëtës bashkia Tiran, që në atë kohë ishte Edi Rama, është vendosur në dërtë të tjera që, të miratohet kërkesa për ndryshimin e destinacionit për zonën rruga Frosina-Plaku dhe rruga e planit regulues nga zonë sportive në zonë banimi. Ky vendim hynë në fuqi pas miratimit nga kërët të shëja. E më pas specifikohet se ky vendimi e diramas i është për cjel kërët të shësë që ka bërë njohjen e vendimit të kryeminisit aktual atëherë kryetar bashkije për zhvillimin e zonës dhe ndryshimin e statusit të saj. Pra sot, Sali Berisha akuzohet sepse njohu vend e ku shdo me njojën më elementare të ligjit, e kupton që përgjëqësia që ndron tek Edi Rama dhe Josali Berisha, që në këtë rast është kryetari një organi kolegjal si kërë të shëja, që uvu në lëvizje me propozim e vendin direkt të krye bashkjaku të kohës së krye qytetit e di Rama. Por më pas, prokuroria qështjes Enkelejda Milonaj kalon deri në falsifikim të dokumenteve jetimore, pasi në pikën 156, ku i rikthet interpretimit të këti vendimit të kërë të thotë se nuk ka pasur relacione informacione e propozime që të qua në marjen e këti vendimi, dërko që vetëm disa pasajë më lartë, është kjo prokurore që spesifikon që vendimi e propozimi erdi nga kreu i kërëtës Tiran, në atë ko ishte e dirama si kryetar bashkije. Por jo vetëm kaqë, prokuroria Milonaj ka tjetërsuar dokumentet për historikun e pronës e komunikimet shkretësore të institucioneve. Përfshje në dosje, një shkretës që Fatmir Mediu ish Ministrë i Mbrojtjes i për cilë Ministrë të Kosë Ekonomisë Gens Rulli, por këtu është falsifikuar e gjithë praktika institucionale, pasi ajo është njësur në kone e qeverisë socialiste, ku Anastas Angeli ishë Ministrë i Ekonomisë që së bashku me Blendi Klosin kërkojnë informacione për plotësimin e dokumentacionit për privatizimin e klubit Partizani e me rënjën nga pushtetit të socialistve, përgjigja ju këthyë nga pasartë si pandeli Majkos në këtë institucion Fatmir Mediu. Por jo vetëm kaqë, ndër akuzat e ngritura janë edhe për përfitim të padret të këthimi të pronës nga agjensia e këthimi dhe kompesimi të pronave. Duket se këtu qëndron një tjetër veprim skandaloz i prokurores Milonaj, pas i familjet përfituese të pronsis, e ka njësur procedurën që prej filimit të viteve 1990 dhe njoja e drejtës së pronsis është bërë me vendim gjukate që shumë vite më parë e jo nga sa pretendohet se u favorizuan pas vitit 2006. Edhe vetë në dosin e prokuroris rezulton se ka qenë gjukata që u ka njohur të drejtën e pronsis me disa vendimet e një pas njëshme në vitet 1994, 1995, 1996 e këto vendime janë njohur po në ato vite nga këthimi dhe kompesimi i pronave. E në këtë rast, qështja pronsis ka qënë zgjidur që shumë vite më parë me vendime të formës së prerë të gjukatave. Sot spak në të flasë për përfitime abuzive duke përmendur shifra prej 5 milion eurosh, por në asë një fashikull të kësaj dosje timore nuk së jarohet se cili është përfitimi i avbi maltezit në këtë shumë, pasi shifra prej 5 milion eurosh a është përfitimi i kompanis që investoj pronën.